Kjo nuk është thjesht vetëm një histori dashurie. Për një qytet, është historia e maleve të larta, e nën tokës së pasur, nën tokës që zgjoj në kurshtrim një popull, e u bë shpresë e tij. Histori e fushave të punuara me zell, brez pas brezi, e vendit ku liria është më shtrenjtë se jeta. Është historia e qytetit ku trimëria gjen shtet, e bujaria merr formë, pena është armë, e kanga afsham, arti është fush betej për të mirën, e kushtat gjatat lëshojnë za. Historia e qytetit, që nuk duron ndarjen dhe nënshtrimin, historia e qytetit, ku ibri e sitnica shuaj netjen, e bajgora knaq syrin, vendi që kur është fjala për vatan, bën fli gjithë bejt e ti, vendi që spranon konsul e shtyp tabur, vendi ku kanë lakmi mbretër e mbretëri, edhe pse është e vështirë t'i japësh diçka të bukur këtij vendi, ne jemi këtu për ta bërë këtë. Troje Residence.